Zoti Quni, duke parë pra dhe reagimet e fundit ose në base dhe paralajmërimet që mund zgjerohet ky konflikt, është përmendur shpesh si pikë nxehtë theme dhe Ballkani Perëndimor. A mund themi të ketë frikë Kosova, se mund bartët një konflikt i tillë, sidomos në pjesën e ndihshme të veriut vendit? Do thotë nuk është asgjë e fshehtë raportet tradicionale, kulturore, historike, deri tek politiko-ekonomike dhe ushtarake në mes të Serbisë dhe Rusisë. Do thotë, kryesisht kanë qenë në frekvenca të njëjta për interesat e tyre. Tani në këtë situatë, të pas parasysh të kaluamën tonë historike këto në Ballkan, me Bosnë-Hercegovinën, me Kosovën, politikat ekspanzioniste të regjimit të Beogradit e tjera, mundën tani me u instrumentalizu nga kreu i Rusis, do thot të kërkojnë një shërbim nga Serbia, për të shpërqëndruar dhe mendjen nga regjioni i Ukrajinës. Kjo është letë e lexueshme, po besoj që edhe ata e dinë që ashtu si që kanë marrë përgjigje të fuqishme në Ukrajinë, edhe për Serbinë, më të vërtet do të ishte një avanturë e madhe, çfarë do inkurzioni ushtarak brenda territorit të Kosovës, të pas parasysh nga dishmërin tonë, si komb, ato kapacitetet tona që ne i kemi, si FSK, si polici, agjencioni inteligencës e tjerë, po ashtu edhe pranin ndërkombëtar ushtarak, në këtë rast Kfori, i cili i jep llogari autoriteteve më të larta të NATO-s dhe Kombeve të Bashkuara. Po të raportime, pak dyshime që mund të ketë i skenime në veri, u arrestuan tre persona, më pas u liruan, po të reagim edhe prej Ministrisë së Drejtësisë, tha që njëri prej tyre kishte kontakte me Rusinë, Federatën Ruse, a ka realisht sinjale të tilla që dikush mund të ketë përgatitur ose të përgatis i skenime të tilla? Po flasim do të thotë në parim, se këto gjana kryesisht mësohen pasi qetësohet situata apo për përvojeve të kaluara e tjera, kur janë zhvilluar operacionet luftarake, krahas me operacionet luftarake, zhvillohen edhe do betejat që vizualisht janë të padukshme, edhe të paprekshme, të pakapshme. Do thotë janë operacionet e shërbimeve të inteligjencës që përdorin forma të ndryshme, mbledhin informata, sabotazhe, shantazhe, kërcënime, krijimin e propagandave dhe dezinformatave të ndryshme, plasimin e lajmeve të cilat kanë më shërby për të një qëllim tyre, e tjera. Tani jenë prej nivelit ma profesional, lartë të rritek përdorimi qytetarve thjesht, të cilat është problem edhe me i identifiku. Do thot janë operacione mirë të maskuara, po këto janë çështje që këto taktika dhe teknika shërbimet ja dinë njëra tjetërës. Ne kemi bashkëpunim të mirë, do thot, me partneret strategjik në rrafshin e sigurimit të informatave kredibile, edhe jam e si bindur që edhe në këtë dimension ne jemi të përgatitur.